Cili është definicioni i Kuranit Kerimit? Allahu Dhul Gjelal me madhninë e tij dhe me krejt atë që i takon Zotit është që Zoti ka dashur që njeriu si qenie më të dashur dhe më të përsosur nga gjitha krijesat tjera nga ana e Allahu Dhul Gjelal atë ta mëson dhe ta udhëzon. Edhe nuk e kalon ashtu në vete që njeriu vetvetiu të funksionon, se padyshim që nëse do të kishte ndodhur ashtu, do të kishte ndodhur shumë çrregullime në tokë me atë që e ka natyrën njeriu. Prandaj, jo krejt njerëzit e kanë natyrën e njëjtë dhe mund të jenë në rrugën e Zotit. Mirë po Allahu Dhul Gjelal më së miri e ka ditë se kjo qenie, kjo krijesë ka nevojë për udhëzimet e Zotit. Prandaj ka dërgu libra dhe ka dërgu profet. Më të fundit, Muhammedin alayhi salatu wassalam, që e ka lënë në fund mirë po më i dashur dhe më i dalluar, më i afërt te Zoti Dhul Gjelal, edhe atij ja dha Kur'ani Kerimin. Libër që vërtet Allahu Dhul Gjelal e ka dalluar nga gjitha libra të tjerë dhe i ka dhënë shumë veti të cilat nuk i kanë pas libra të tjerë. Prandaj padyshim se Kur'ani Kerimi është libër dhe fjalë e Zotit. Prej Elhamdulillahi Rabbil Alamin deri te minel jinnati wan nas. Atje në fund është fund e kry fjalë e Allahu Dhul Gjelal që Allahu e ka shpall te Muhammedi alayhi salatu wassalam përmes melekut Gjibril. Pra Gjibrili alayhi salatu wassalam ka qenë meleku të cilin Allahu Dhul Gjelal e ka angazhu për shpalljet. Prandaj është mrekulli në vete leximi i të cilit është ibadet adhurim. Unë një shkronjë nëse besimtari e lexon nga Kur'ani Kerimi, atij ju llogaritet ibadet, është i shkruar prej në kohën e sahabeve, është i shkruar nëpër mushafe, në mushaf i shkruar dhe i regjistruar në mushaf, ku fillon me Elhamdulillahi Rabbil Alamin, do thot me suratul Fatiha dhe përfundon me suratul Nas, Kul a'udhu bi Rabbin Nas deri te minel jinnati wan nas. Kjo është definicioni i Kur'anit famëlar